Ditën e hënë është zhvilluar mbledhja e Këshillit Bashkiak Durrës, e cila është mundësuar nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik në kuadër të masave parandaluese me qëllim minimizimin e përhapjes së koronavirusit. Në rendin e ditës ishin përfshirë 3 projekt vendime. Në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak të zhvilluar online, janë miratuar familjet përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin mars 2020. Po kështu, është miratuar dhënia në përdorim qendrës për zhvillim kombëtar sot për të ardhmen e dy ambienteve për një afat kohor 3 vjet për të përdorur për shërbime dhe mbështetje sociale kundër dhunës në familje dhe me bazë gjinore, për nisma në mbështetje të shërbimeve publike, arsimit, edukimit, punësimit, zhvillimit ekonomik dhe për informimin, ndërgjegjësimin, integrimin, bashkëtesën komunitare dhe dialogun social. Në të njëjtën kohë, është miratuar edhe fondi emergjencës civile të Bashkisë Durrës me vlerë 45 milion lekë për vitin 2020, i cili do të shkojë për përballimin e situatës së krijuar nga COVID-19 me qëllim dhënien e ndihmave familjeve mononevojë. Ndërkaq, Bashkia Durrës njofton se ka vendosur në dispozicion të qytetarëve linjën telefonike të ndihmës lidhur me gjendjen e pazakont të krijuar nga COVID-19, ku qytetarët mund të telefonojnë nga ora 8 deri në 13, nga e hëna në të diel në numrat 069 411 2020, 069 411 2101 dhe 069 411 2100.